Një javë pas ngjarjes së bujshme në Big Brother VIP ku Gjesti u qëllua nga Jozi, ky i fundit ka thyer heshtjen. Në një reagim të gjatë të publikuar në rrjetet sociale, Jozi thotë se është provokuar, por në asnjë moment nuk ka luajtur rolin e viktimës. Teksa kërkon ndjesë për veprimin e kryer, ai thotë se ishte i sinqertë dhe i drejtpërdrejtë në atë lojë. Përshëndetje të gjithëve, uroj të jeni mirë. Dua të falënderoj nga zemra të gjithë popullin shqiptar që më keni mbështetur dhe përkrahur në këtë rrugëtim aspak të lehtë që kalova. Faleminderit për dashurinë që më dhatë gjatë qëndrimit tim në shtëpi dhe edhe më shumë jashtë saj. Mirënjohje për secilin prej jush, si dhe për ekipin e Top Channel që më dha mundësinë të isha pjesë e këtij formati kaq të dashur për të gjithë ne, një eksperiencë që do të mbetet e paharrueshme në jetën time. U futa në Big Brother dhe zgjodha të luaj fort. Të paktë ishin ata që kuptuan lojën dhe vërtetësinë time. Zgjodha të isha i sinqertë, i drejtpërdrejtë pa filtra dhe ndoshta pikërisht kjo më kushtoi në këtë rrugëtim. Ndjesë për këdo që mund ta ketë përjetuar keq atë që ndodhi, por ju siguroj se presioni, veprat dhe ngacmimet kanë qenë të shumta gjatë gjithë rrugëtimit tim kundrejt meje në atë shtëpi. Jam provokuar por në asnjë moment Nuk kam zgjedhur të luaj rolin e viktimës. Edhe kur fjalët dhe veprimet e rënda më kanë lënduar thellë, kam heshtur, kam duruar, por edhe durimi ka një kufi. Për të gjithë ata që përpiqen të hedhin baltë mbi imazhin tim, kam vetëm një fjalë, balta që vjen nga llumi nuk të bën pis, thuhet në reagimin e Jozit. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.